Unë shpresoj që gjatë periudhës së këshëndellave, aty diku ka vit i ri, ne gjithë bashkë do të kemi mundësi që të vizim Lezhën, qoftë në Vjenë, qoftë në Bruxelles, Paris, apo në vendet e tjera të Bashkimit Evropian, aty ku ju dëshironi. Falënderoj shumë për vizitën tuaj, ndërsa unë do të dëshiroj më tepër që kemi një bashkëbisedim. Kosova duhet të vazhdojë dialogun e vetëm brendshëm për çështje që janë shumë e rëndësishme. I kalujme të 3-4 muaj së nga kam betur dhe në vendimin përfundimtar për liberalizim. Evropa nuk është e panjohur për Kosovën, për kundrazin e kemi identitetin ton evropian, dhe të punojnë bashkarisht. Ashtë i etike për ne, që ende kemi ruajtur dhe të të rëmë qësit e vallit partneritetin me botën përëndimore. Bota po ndryshon. Po ndryshon në kuptimin që jo çdoherë do tjetë e fokusuar vetëm për neve. Interesat po ndryshojnë. Por e që e është jetike për neve. Orientimin për ndivon të arruajmë si vlerë dhe jo vetëm si interes. Kosova ka përvojën shumë më të mirë se vendet e tjera të rajonit se përket të qështjes menaxhimit të këti procesi. Ju do të levizni për aso levizni si ku të gjithë të tjerë. Të gjithë duhet i kontribuojnë. Pa dale, qofshin partës të institucionet, qofshin deputet, qofshin njës të botës se analizës. Të mendojnë se si e lehtësojnë në zërën e vendime për shtete vantare. Dhe se si të mos dërgojnë mesajë që komplikojnë këtë proces. Që njëre për gjithmonë të ndojnë shopin për Shqeqeje në raport me Serbijet. Dhe të mos kemi punë me ta, pesa ta me ne. Mos i bohemi bare një e tjetër, por ndërtojmë një fëqinsit mje me një e tjetër. Por nuk e dua asë edhe një minut luft. Nuk e dua dhe nuk dëshiroj të sho apo të gjoj për asë një viktim, qofë shqiptar, qofë sërb. A i fillon dhe përfundat takimet me shprejet me anachronike të mëndshme që Kosovë është pjesë teritorit Serbis, Kosovë, Serbi, Kosovë, zemra Serbis, Jerusalemi, Serbis, shpirti Serbis, dhe gjerë si keni ndëgju dhe ju, prej si keni lingu. Mirë për në të një të në kohë, a i disi Kosovë vendi lirë i pavarur sovranë.